Fillojmë tani biseda tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Bashkim. Urdhroni. Respektoj se nga Gabaja. Po? Gratë pa, du të bushlohet e familjen e lezës si i vranë djallin dhe qi. Po? Kjo qeveri nuk me asimash, o botë disa vrasje. Vranat e para takohet e presiri. Nuk vëjtë në të dyshin, vranë gjashtë ushtarët e në përshopit gjërkashës. Gregu po s'killë të keqë, po të tërturon për rrët shqiptarët tonë. Që e qeveri e lëgjë që nuk në e pëtër, nuk në e asimash. A më do t'i me? Qartë, qartë, me në me. Rallë dyri bëjësire, qytetë të shopis, kjeti ku të deshëm, që është besimtar, jenë setar, jenë demokrat, jenë të vengishin kogës, se rallë që të edhe gjësit një në shemblën e të ndë. Po, kash kështë. Po, kemi mbritur kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë në hapësirën dedikuar të rësirë zërit qytetarve. Urdhroni. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje, sot e Bashkim. Urdhroni. Mora shkas sot, po vendosen me ekranin tuaj, duke parë edhe shtypin, edhe ekranet televizive që i pushtoj dje, drejtoria Luizmit, duke u bë thirrje emigrantve që të paraqiten dhe të bëjnë pagesën, unë u bëj thirrje të gjithë emigrantve dhe të gjithë qytetarëve shqiptarë. Kjo është një mashtrues. Pse e mendoni? Unë që flas me ju, ju kam thënë edhe një herë, sot mushi plot 7 muaj që kam bërë pagesën për legalizimin e shtëpisë dhe akoma nuk më japin lejen e shtëpisë. Ky është mashtrim. Dhe unë, ju bëj si qytetar, ju si gazetar i ndershëm dhe i devotshëm, më hapni rrugën dhe të vinë ekranin tuaj dhe t'ja paraqis Zotit Lame, urdhëro dokumentat. Si mas ligjeve dhe urdhave tuj, unë këmë bërë pagesën. Përse nuk jena jetë për të leje legalizimit? Dhe unë ju paraqis ju listë emrore me mija qytetarë që kanë bërë pagesën dhe akoma nuk u kanë dhonë legalizimet, leja. Po ndoshta nuk është miratuar me BKM zona në të cilën legalizojnë ju? Mërzatri, kemi ba aplikime që në 2006. Aplikime të në që në 2006. Kanadi kanë verifiku edhe vetë. Po. Për ziti këto, edhe në kanë zirë në nëtë gazetë. Kemi shkoj, kemi tërhek faturat. Po. Kemi i derdhë në pare të numri të salit a Luizmi. Dhe procedura nuk finalizohet. Po. Po. Me procedurat e këti zotërisë që dhe në mashtrona ti. Edhe të ashtë i fillon e në cirë. Jo kjo rësin, jo këtu, jo pa tje. Jo është mashtrus. Qartë. Për shumë më mërë legë dhe lejat nuk i apin. Qartë dhe mendimi juaj dhe shqetësimi që keni si qytetar. Urdhroni. Urdhroni. Presim telefonatën e radhës. Urdhroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Alo? Flisni pra. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po? Nga Vlora flas. Po, urdhroni, flisni. Po, publiku po ju dëgjon. Kam një problem lidhur me Aluizin. Po? Kam 6 vjet që kam paguar paratë. 6 vjet që keni paguar paratë dhe procedura s'ka mbaruar? Dhe më kam mbyllur të dy portat Aluizi dhe nuk kam na dalje me dy pensionistë dhe një invalid me shërbim. Si kam mbyllur dy portat? Dalëm në amuri gjitonin e deshme dhe më vrau e gjitonin me qojtë i ajtë dutë. Po si kanë mbyllur portat? Po pse janë mbyllur portat? Se është një, ja ka dhe një ndërtusit dhe më kanë mbyllur të dy portat dhe nuk kam në dalë. I kanë paguar lekët të gjitha që në 2009 kanë paguar 27 milion lekët të vjetër. Edhe vëllaj që është invalid edhe në të tjerë. Nuk kemi na dalëm fare. Vete në bashki nuk më zgjidh problem. Vete në Aluizë bile më bëri presion, më tha do të nisë me ceremoni. Nuk e di se kë favorizon a i. Do të lutem shumë, një gazetar të vi këtu të më shikoj faktikisht se ne po vdesim me mbi 3 vetë. Po ju jeni në banim që pret legalizimin? Në lagjet, jo, jam në lagjen kushtrimi, ku bashkohet rruga autostradës. Nuk më zasë plani, jam 30 metro lakë nga autostrata, në zje pretekës, jo do të
jo nuk lejon të daqë atje në autostrat, faktikisht mbi autostrat është tortuari. Dhe nuk më lënë të dalë fare asë në tortuar. Po mos ndoshta nuk jeni në afërsi në distancë shumë të shkurtër me autostradën? Absolutisht. Bile janë dy familje dhe vetë firma që ka ndërtuar kastrati është më poshtë nga mua. Mua një gjizuri portat, aqë se s'po më prish pumë, po të më hapë portën kratë jatër, unë nuk dalë nga shpite mija. Qartë, a jam njëri unë, a kam të drejtën time unë të dalë si gjithë njërës e tjetë? Sigurisht, një zgjidhje do dënë. Po, një zgjidhje sigurisht i do dënë kësaj situate. Është një situatë absurde kjo që përjetoni. Kam dy vjetë që jam brënda në Burgë. Me zi u kapa dhe ju edhe u falenderoj për këtë emision që bëni. Do të lutem shumë, të gjithë gazetarë zvinë të shikojnë faktikisht. Jemi tre veta, tre pensionistë, nuk kemi në dalë, nuk më zgjithë asë njëri, nuk funksionon administrata e bashkisë fare, asë me i vënd, asë a Luizi, asë në bashki, asë tutë e asë tutë. Po, unë ju falenderoj që si një shqetsimin tuaj dhe për jetimet tuaj, atë cilat dëshmojnë për një raport jo fort të mirë të sporteleve të shtetit me qytetarin. Urdroni. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni. Emisioni bashkimit? Po, urdroni, publiku po e dëgjon. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Mirëmëngjes dhe njerë. Kam një shqetsim, kam ndërmullu një 150 mjë ava njësë mundi që ka bo ju publike. Si me takoj gazetat? Një minutë që s'po marrë vesh fare. Qëfar keni? Kam ndërmullu një 150 që të anë nga Lezha. To? Që të dhe mjë ava një smuri këtu në Lezhë. Aha, që t'ja jep një të smuri, po. Po, kam halë që të takoj një gazetare se nuk e di asë shpinë. Po, ndoshtë të takoj një korespondentin tonë atje dhe do t'ju orientoj atje. Nuk e di adresën. Atëre, t'i themi ati që t'vit ju takoj. Mirë, falem deri. Vazhdoj me të tjerët. Urdroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Emisioni i bashkimit. Po, jemi drejt për drejt me publiku, flisni. Po, unë jam një qytetar nga Lezhë dhe shë të flasë me bashkimin. Bashkë po flasin, zotëri, urdroni. Mirëmëngjes i bashkim. Edhe njërë mirëmëngjes, ullë një zërin e televizorës, e si që shikoni, po themi 2-3 herë mirëmëngjes. Ju përshëndes, ju rojë suksesi për emisionin. Faleminderit, qëfar do themi në këtë emision? Ju telefonoj sot për një datë kujtes të zezë për mirëditën dhe mirëditasit. 17 gusht i vitit 1929, është regjistruar tashmë në memorien e mirëditasve si vita më e zezë historishtyrë. Pasi, janë ekzekutuar pa gjyqë 14 burra më në zëtë mirëditës dhe më pas ka filluar vala e arrestimeve dhe përshkucionit të kësaj dreve. Në ato 14 burra, 4 prej tyre janë varën litarë, nërsa 10 janë përshkatuar në mënyrë kolektive. Preteksti kësaj ditës zez ka qenë vrasja komisarit politikë mirëditës Bardoglivë, por faktët e historia më vonshme ka treguar se këta burrat e ekzekutuar nuk kanë patur lidhje një atë vrasë. Është koha, shtetova dhe pashme kujdes gjithë shtyvin e ditës sot, dhe që ditërisht nuk i kishtë rëndë ndërmend, qoftë edhe kërkujt, edhe disa gazetarve të asaj tre. 17 gushti i vitit 1929, filloj kalvari, mirëdita u ndanë 6 treve. U përsukutuan dhe u ekzekutuan burrat më nxënë të asaj treve. Reforma e fundit administrative e denigroj mirëditën postuise dhe unë dhe të nëndoja që kjo datë duhet të shkruhet në altarin e historisë si një ditë fatkeqe, si një ditë e zezë. Dhe unë ju falenderoj që silni këtë kujtes në emisionin tonë. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti bashkim. Po, urdroni. Kemi një problem shqetësus në këtë një flasë nga Korça, unë, nga komuna, nga bashkje e Maligjit, është bërë shumë problem, problemi bledëve, bre, kemi shumë dëmtime në bledë, dhe është bërë dhe probleme dhe në Korçë, në drejtërinë e pushtisë, në prokurori, në shumë, s'po me do dhe asë një zgjidhje, dhe që në skuptojmë të njërës që merë me këto punë, që paguajnë, dhe që ta rinë lokaleve, merën fare me këto probleme, nuk po mërë zgjide këpër, në bletë e në drejtë shkatrimi të tu. Po pëse ndodhë kjo gjë?
Nuk e di. Ka rënë në sëmundje, a në gjë, në qoftë se këto trajtohen domethënë këto themi kulturat e tjera, po ata të trajtojnë me ndonjë lash që është jashtë listës së këtyre të ashtu. Diçka e tillë po ndodh kjo, po nuk po ashtu. Këto gjëra do të zgjidhen nga shteti. Po, dhe unë ju falenderoj që dhe ju sili një problem konkret, shqetësues për ju atje. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. 24. Po, jemi drejt për drejt me publikun, flisni. Po, jemi zonjor Lora. Po. Kalu në lagjën e Sabuletini. Po. Kanë që vjetë që kanë apë një kanal këtu për të lidhur ujrat e zezve para salatit. Salatit 538, qyre e dytë. Dhe i kanë lënë asë grokën të pambulluar. Nuk gudzojmë fatin do dritare. E para kjo, e dyta, kur është pambulluar, kidhen mbet urina, dhe këthejnë në gropa plerash, po. Po dhe unë ju falenderoj që silni dhe ju një problem konkret, që është qëson komunitetin tua, ju urdroni. Mirë mëngjes, do të bashkim. Mirë mëngjes. Kërita që qatë i më të para në të të vëgjiglet. Urdroni. Tiranës, jam Ali Plaka. Urdroni, me shfar probleme është për balën i aktualisht? Ise për të në, që është për tre gjera sot. Po, urdroni. Për strimin që është bërë për para pëgjikët, atë të pëgjikët, që është bërë lartë, një është jashtë kursëve, që janë vanë për invalidët, për pas tre, nuk ka asë një gjithësor, nuk ka asë një ramë, e uzinat të traktorëve. Dhe invalidët para të të plikik i kanë nga në të gjithë grëbinat, që e u kanë shtetit të mi, që nuk ka kushte. Qartë. Kjo ishte problemi parë, po? E dita. E dita është që ne nuk imi kam pushimi. Që të shkrymë nga ne në plash, të pushëmi edhe 15 ditë. Që është në status që shteti e me përsipër grëdina për invalidët para dhe të të plikik falat. Dhe nuk funksionon. Dhe që nuk funksionon, jo tani. Ka 15 vjetë që nuk funksionon, 20 vjetë që nuk funksionon. Dhe treta? Për tani. E treta është me du një qendër abilitimi. Që ta kemi këtë të invalid, që janë mësërin rrugët. Rrugët flasë duke bregur në depojtë, po të shkojnë të hanë, të pinë një balë bukë, dojnë pushime, dhe ti këmë dagë për shkine dhe të veta. Ato në qendër rehabilitimet jetë një kam pushimi, dhe fjetja, mund do dhe fjetja një ushim falas. Kjo është ideja një mësi që ka bota, një pëshim për të pëshuar pak aty. Këte në edhe kërkën, qeverit që në japë një vend për një kam pushimi, që e kemi do mësë doshëm për të invalid nga Tiranë që janë me rrëf në bitë 5.000 veta. Qartë. Unë ju falenderoj që ju sjeni tre probleme konkrete me të cilat përballet kategoria që përfaqësoni. Urdroni. Alo, bashkim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni, ulni zërin e televizorit që t'ju dëgjojmë mirë, po? Unë doa të informoj një rrugë në Kuçovën e Vjetër. Po? Që ka 25 vjetë marrin vota këta deputetët dhe është akoma e pa riparuar. Ta mund si të cilëni disa nga vetarët të bëjnë në intervjisto, të bëjnë në i foto. Për cilën rrugë keni fjallën? Rruga e uzinës mekanike në Kuçovë të Vjetër. Më në e përshkruani si është situatë atje? Rruga është si në Somali. Êshtë investuar në njërë në atë rruga, po... Asë dhe njerë, veç gënjejnë, marrin bota edhe gjithmonë thojnë do t'ja u bëjmë rrugën. Falë, unë ju falenderoj që ju ngrini zërin si qytetarë për shqecim në lojë. Urdroni. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Në soni bashkimit... Po, jemi drejt për drejt me publikën, urdroni. Drejt për drejt me publikën të shqe? Po, mos dëgjoni vetën televizor, zotri, ju bëmi të mërzitëshëm duke thënë të njëjtën gjë. Urdroni. Po, atëhere ju është gjithë të mirën për misionin që ju trajtoni. Flisni. Jam një banorat në kamës, qasë për problemet e elektrikut. Po, cilat janë problemet që në nënvizori? Po, të shërbimin dhe klientit, por atë është, jo shërbim dhe klientit, po është një bastardi e madhe. Jo, atje nuk të thjesht shërbimi, thot kujdesin dhe klientit. Su me drejt. A ka një gjetur kujdesin në dur? A së dhe njëherë, jo. Kam ba
sa ishin para, si ishin pagesat afërfe, futën, bëna kërkesën për ta bloku si kontratë. Ta? A më gjënë? Ta, jo të gjënë. Edhe bëna kërkesën për të masi blokova kontratë, sot du të paguish edhe një muj tjetër pas asaj. Shkoj për të paguit edhe muj tjetër. Ato faturu i sëtë nuk e vonë fare vasë pjesë. Fatrojnë dhe 3 muj tjera. Dizirojnë me pagu dhe 3 muj tjera. Kërkoj për të vendosë sa hasin pasaj. Po? Edhe du të paguishtë. Paguita dhe eliminova dhe vendosë sa hasin. Ashtë i qërë vendosë sa hasin, tregonë 0-0 sa hasin, aty më kanë fatru dhe 2 muj tjera, dhe 4.000 lek tjera, prap. Sa hasin shënon 0-0, edhe unë paguj, po du të paguj shkap. Nuk e kuptoj dhëtë, to punojtë, me qarë përgjësie punojnë, me qarë bën njërëzit kaqë të paknashëm, kaqë përshësisht. Kur i një gjënë media të alin, kur e në shërbim të këti poblë, këti komuniteti, me të nëzyrët të tynë, nuk gjena si dhe një loj drejtësie. Të lutem shumë me një mos që të zhjithë të problem. Për faleminderit edhe ju që sillni një problem konkret, janë problemet të përsëritura këto që vinë në raportet e qytetarve me kujdesin e klientit të operatorit shpërndarës energjisë elektrike. Urdroni. Urdroni, lutem. Bashk po flasim, zotri. Bashk po flasim, zotri. Urdroni. Bashk po flasim, zotri. Urdroni. Urdroni, lutem. Përshëndetje. Përshëndetje dhe njerë. Kam 6 muaj që ju kërkoj të falenderoj që dhe kapa. Jam i qytetar nga Vlora, bashkim. Po, dhe shfar problemi do një cilni? Mundo cilë 2 probleme. Një problem e cilë për gjithë vëni që është bërë kanabis sativa. Po, është shqetësuse, apo jo, kërë dëgjojmë këto shifra që vinë? Është jashtë zakonisht shqetësuse, bashkim, sepse më kujtohet para 4 vjetësh në gjitha medjat e uaja të gjithë ndërkombëtarët, e kanë bërë dhe gjithë problemin e Lazaratit, sa që u morë veshtë në dhe gjithë ruzullin të kësorë. Si ka mundësi tani që në të gjithë vëndin nuk kam metur asë një pëllëm të asë kush nuk fletë, e para dhe e dyta. Po? E kam për të njerin nga Lezha, i cili një emigrant që përkaqitej me të gjitha detyrimet e shtetit, me të gjitha ligjet e shtetit grek, vritet barbarisht dhe askush nuk ngre zërin, si ka mundësi. Në që ose vritet një grek, ose vritet një imariot, unë vetë jam vlonjat, mbri e gjithë qeveria greke dhe të gjithë deputetët grekë. Por tani dalin të gjithë me pushime qoja, bëjnë justifikimin të gjithë deputetët, gjithë një mirë satan, bëjnë të gjithë justifikimin që jemi me pushime dhe bëjnë intervisa në për Facebook. Bashkim, nuk është të vërtet, ne jemi shqiptar. Sigurisht. Ushe paguan këtë të ndjerë 27 vjeqë? Ushe paguan? Kushe paguan, se nuk del një deputet, qofti majtë, qofti djastë, për një jetë njeriu, për një djallë 27 vjetë. Po ka pasur disa prononcime këto ditë. Madje dhe kryeministri në rrjetin Facebook ka thënë që për ndjek ambasada jonë këtë çështje. Bashkim, jemi një nga gazetarët më të ndjeshëm, të pasi që të mereni me këtë gjë. Janë vetëm reagime Facebooku, bashkim. Qartë, pra kërkojmë reagime më të forta është me ndimi juaj. Dhe më publike, po. Më institucionale, po. Vetë jam emigrant, për 19 vjetë vetë jam emigrant, edhe vetë jam emigrant, bashkim. Qartë. Unë të uroj gjithë të mirat, bashkim. Edhe unë uroj gjithë të mirat, juve atje ku jeni, dhe që ju falenderoj që jetoni me problemet shqiptarve ku do që janë. Urdroni. Ala. Urdroni, mirë mëgjes. Kishim një pyetje për të bërë. Ta? Kemi që kemi apliku për punën e tapive të shpives 8 vjetë. Ta? Edhe nuk ne i kanë bërë. Nga që qyteti flisni? Një kjo. Nga qëfar qyteti flisni? Si? Nga qëfar qyteti flisni?
Me Tiranë. Nga Flisni, nga Tirana, nga Durrësi, nga? Ka Tirana, Tirana. Nga Tirana, po pra, nëse marrin do të me mënd, në thoni, nga Flisni. Ka po, Tirana klasin. Dhe e dyta? Po me pyshim atje, së shbo akoma, jo po duhet kjo, jo po duhet ajo, zhek janë pagu, ka pit me i vënu, nuk i kanë bo një. Po? E dyta, pse duhet të pagu në televizorin 1000 lek, kur televizorin e kam ble vetë, edhe unë me televizorin paguj dritat, edhe është 1000 lek kamata që paguhet. Përse duhet paguhet kjo? Pse paguhet taksa radio televizionit publik, thonë jo? Po, kur unë nuk kam me televizor, si ta moj 1000 lek që e televizorit, a e? Qartë edhe shqesimi juaj, vazhdoj me të tjerët, urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni. Urdroni, lutëm. Po. Ju dëgjoj dobët, flisni. Dashkim, po. Ju rëshëm dhe djerë, dhe i që kërët mirë nga leja, që ndoshe mirë. Shëtë mirët, për ju dëgjoj, për qartësoni pak zërin të uaj. Po, po të shi, ju rëshëm dhe. E dëgjoj, vakta dhe ju falenderoj. Po, po, të shi, dëgjoj, dashkim. Nuk merë dhe dhe se shbër në të vendin të usë të vërbur. Për shfare ke një fjallën? Po, për shdo gjë e rëmullë nga domore. Po, u shojtëm sa një zvritëm dhe vritëm të. Po pas kemi qenë shumë njerës në këtu, jo 2 milion, jo 3 milion, pas kemi qenë me larda njerës, më gjithë për ditë vrasje, me makina, me armë, me që, nga se vjenë kjo një nga Skania, nga ligjet që nuk funksionojna, as një nuk e di këtë punë, andaj të qeveritarët duhet ta ullin tempin e tyre, se duke patur atë tempin e heke këta, edhe njërë dhe kërësojnë, se këta, për njerë i tjetin i nga ti ta mbrytin, me lafe se ashtu nuk e mbytin vërtet, jo. Me të gjënë bashkim. Me të gjëj, jo vetëm unë, për dhe publiko ju të gjënë. Dhe politika duhet tjetë me i qetë, me e butë, jo ka qashpër, se ta si silën fushatat e rëzën bëndën e futin e poplën në mëshere në të. Andaj të kënë kujdes ta si me këto fushatat dhe qeverimin të abirë sa më të vogël edhe parlamentin sa më të vogël. Se janë gjitha parlamentarë që parane dynja është marrin e kurit. Se janë parlamentarë, kanë bërë ligjin për vetë e këta që të mbushin që këmë tokë. E për popër nuk mendojnë të tërë palët, të një palët, të njëtë janë. Qartë. Përndaj, të të nuk e dhjumë të si e dhjojnë të apërtikantës, si dhjojnë të gjera. Qeveri sa më të vogër dhe me eficiente dhe parlament më të vogër. Për këtë parlamentur venë 7 burat dhe 6 vitëm kur ka ndoj problem venë dhe marri rogat dhe marri në terasën. Dhe silje politike më të paqët, apo jo? E, pra, më të paqët, jo kështu dhe... Qartë, dhe unë ju falenderoj për mesajin qytetarë që silni në përmjet të telefonit të emisionit tonë. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Ju lutëm flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Flisni pra. Flisni zonjë. Jemi të shqetësuar se kam shtëpinë në katë 6. Po? Ka marrë dhe njërë në televizion e juaj. Po cili është shqetësimi? Dhe shqetësimi një më shky. Sepse depozita e ujt i kam të gjitha në taraf. Dhe këto... bandiret e shpis, një janë plasaritu dhe përjetojmë me frikë. Ky është shqesimi? Qartë, nuk është shqesimi vogël që ta kesh për ditë këtë shqesim. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutëm. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Ullë një zërin e televizorit në qovë se do një të vazhdojmë bisedën normalisht. Ju lutëm. Represim një telefonat tjetër. Urdroni. Alo. Urdroni, ju lutëm. Mirë mëgjes. Alo. Flisni, ju lutëm. Mirë mëgjes, do të bëshkë. Mirë mëgjes. Ju lutëm, flisni. Unë kam të tambir që eshte për të të nëzitë në sot nga ahin a flatë. Po? Gjatë gatina. Ju dëgjojmë pra, flisni, hyni drejtën në temë. Qështja parë është, jam në kundërshtim me zotin Janu Latos, i cili për një
aksident të vogël që ndodhi në Himar, para disa vitesh, a i të rënditi gjithë botën, kurse sot, me dekoratën më të mërë të dhe u shqiptarë që e manë përqate, me kriqen i dhe kriqit që e manë përqate, nuk i thot stop një herë, një shtetit grek, shtetit të ti, i thot të stop më të krimet që ke bënë dhe shqiptarëve, në ato që është dukur, fmit që është dukur, vrasër që po i bënë makabra policia greke, përse nuk dhe gjohet zori i Janullatos? Pra kërkoni prononcimin e Janullatosit për këtë gjë, po. Qartë, kjo problemi dytë? Problemin e dytë, unë kam një shtetësim, si shqiptar kam një shtetësim, nuk e dite si e kuptojnë populli shqiptar, si është e mendur që Gjermania u bashkua me një herë sa prishin murin e Berlinit, kurse Shqipëria u nda në një kombë, u nda në dy shtete, si dy kore në Nazi. Si është e mundur kjo që të dasë dy shtete, një kombë të dasë dy shtete, ku do të vitë dita që do të vritë për kufi, do të vitë dita që do... Nuk e dishe që e kupton populli shqiptar, është i mendimi imi kjo. Qartë edhe kjo mendim, vazhdojmë të tjerët. Urdroni. Mirëmëngjes. Bashkim kisha një problem që në ka dalë të një kote e funit. Kam një tuf në timta, po kemi vështirë për me i kulot se nga të shkosh është mbjell me drogë dhe pa djenë hynë një parcel droge. Mirë që kisha problem me pronarin e drogës, po në asë djenë ndodhi problem tjetë se të një koha nërzime dhe s'qapi, po më gjithet mu. Pra, vua një pasojat e drogës edhe tek baktit që kulosin atje, thonë jo. Po, e tani s'qapi po gjithë ditën mas medje, janë drogu tufa komplet. Abo nami. Qartë. E qartë dhe mënyra figurative se si sollet shqetësimin tuaj për të gjitha këto shifra alarmante që dëgjojmë në përfaqjet e gazetave për parcelat e mbjella me drogë. Tore, shëndet, gjithë mirë. Faleminderit, vazhdojmë me të tjerë. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, me bashkimin ta. O, bash po flasim, zotëri, urdroni. Një mëgjesi, unë kam orë lije në legalizimit, jam një banoj i Durësit dhe jam imigrant në Itali. Po? Po, nuk më kanë dhonë akoma të certifikatën se thonë që kanë dalë janë pronarë, janë nuk e di. Unë që kam të bëj me pronarët, kur unë kam orë e kam pranuar, kam pagujtur legët, gjithë gjonë në regullë një fjallë, pronarët do i kombisoj, si që thotë televizioni, se ne dëgjojmë këtu në Itali, pagujnë gjithë kërkesët. Tani, Artan Lame, dëgjovë sot të gjërnalet që thoshtë Artan Lame për gjithë emigrantët. Po, që të pareqiten të bëjmë procedurat, po. Po, i krisht. Unë i ka morë gjithë gjonë, i ka morë legalizimin, i ka morë gjithë gjonë, mi qa, ta shtim djerim për problem me certifikatën, thonë, kur të vinë nga Tirana, problemat kur gjim nga... Unë ndërhyrë këtu legalizimi edhe hipoteka për mendimit e në gjithë kondin. Unë kam 21 vjetë që banojnë në Itali. Edhe i di procedurët gjithë Evropës ku banojnë. Pse të bëhat hipoteka me aluizmin kur edhe në televizion ka thonë do jetë betë një? Pra, e qartë, pra duhet të gjende një disa mënyrët të tjera se si të finalizohet procesit, të një. Pikrisht, tashi, unë si banor, ku do ankohem, ku do shkoj një fjallë që ta marë certifikatën, pse më pengojnë, përse më pengojnë, me kanë paguj të lekat, si mas kërkesët, kanë gjithë i që butët, gjithë faturët, qa ka, që gjithë problemet, ku do ankohem, ku do shkoj. Shkoj për të morë certifikatën, më thonë që s'ka dalë, kur dali gazeta, po pëse gazetën do presin ne, që do bëjnë ne? Janë duke luta, Artan Dame, të lutem, Artan Dame, unë kam shumë respekt, është një njeri inderuar. Edhe i sekonë, të lutem. Flisti pra. Po që më nërësia, Artan Dame, të japi numërin e telefonit në televizion, edhe të flasim se si janë problemat. Pra, kërkoni një sqarim të mëtejshëm, pa mërësish prej deklaratave të ti të djeshme.
deklaratat e ti të djeshme janë shumë të drejta edhe ne në bëhat shumë qefi se të gjithë pashtë... Po, por kërkoni sqarime dhe për këto problemet e tjera, e qartë edhe probleme juaj, kemi dhe 2 minutat e fundit, presim ndoshta telefonatat e fundit, urdroni. Alo. Urdroni, mirë mëngjes. U bash. Po. Bashkim. Urdroni. Alo. Ulni zërin e televizorit, zotri, jam i detyruar të ndërpres bisedën po se bëtë legja. Po, ja. Sepse nuk dëgjojni mirë pastaj, po? Alo, bashkim. Urdroni, flisni. Kam të ashtu, uroj sukses e taj mirë të irë në drogë, në grabinje e virik. Se kam. Pra keni një urim në thonjza me këtë rast? Po, po, po. Qartë, kemi dhe një minut kohë dhe për një telefonat të fundit, urdroni. Mirë mëngjes. Faleminderit për hapjen e telefonit. Urdroni. Jemi një baro këtu në Tiranë, ke hipoteka e Shqipërisë. Po. Për hir të dy biznesmenëve të njohur. Po. Jo emra, më ke hipoteka e Shqipërisë. Jo në krahët e gjatë të gradë bash. Kjo rruga Panorama as nuk lejohet të parkojë asnjë makinë. Na vjen këra. Sepse dy biznesmenë, ka tjetër që ka rrugë, ka bëjë semafor privat atje, dhe tjetër këtë që është në bashki dhe i ka dhënë bashkisë dhe tre zyra nga pallati që ka ndërtu vetë. Se është një problem që aty duhet parë se si është organizuar ajo punë aty, apo jo? Ishte telefonat e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdojmë informacionet të tjera.